Përshëndetje nxënës të dashur, po takohemi sërish në lëndën e gjuhës shqipe me mua arsimtare Shqipe Gashi Rama. Gjatë kësaj ore nxënës të dashur do të flasim për kategorinë gramatikore të mënyrës, kohës dhe diatezës të foljet. Hapeni librat faqet 81. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë: lexon fjalit e dhëna, dallon kohët e foljes, dallon mënyrat e foljes. Dhe si fjalë kyç kemi mënyra, koha, diateza. Por ju kujtohet nxënës të dashur nga orët e kaluara kur kemi folur për foljen si pjesë të ligjëratës, ç'është folja ose në shumës ç'janë foljet. Pra, foljet janë fjalë që tregojnë subjektin se si vepron ose pëson diçka, ose ndodhet në një gjendje të caktuar. Por, cilat janë kategoritë e foljes? Kategoritë e foljes janë kategoria e mënyrës, kohës, vetës, numrit dhe diatezës. Ju kujtohet nxënës së dashur që është mënyra? Pra, mënyra si një kategori e foljes. Pra, trajtat e ndryshme që merr folja për të shprehur pikrisht këto kuptime quhen mënyra. Po sa mënyra ka folja në gjuhën shqipe? E din dikush prej jush? Pra, në gjuhën shqipe folja ka 6 mënyra dhe ato janë mënyra dëftore, pra folja mësaj, mënyra lidhore, të mësaj, mënyra kushtore, do të mësoj, mënyra habitore, mësua kam, mënyra dëshirore, mësofsha, dhe mënyra urdhërore, mësa. Tani nxënës të dashur do të kalojmë radhë tek mënyrat dhe do të tregojmë se çfarë paraqesin ato. Së pari kemi mënyrën dëftore, pra çka paraqet mënyra dëftore? Mënyra dëftore e paraqet kuptimin e shprehur prej folje si diçka të vërtet ose reale, qoftë ky pohem, mohem ose pyetje. Tani kemi marrë disa shembuj të përdorimit të mënyrës dëftore. Iliri s'po ha buk, iliri nuk po mëson, apo mëson iliri. Pra, në shembullin e parë e kemi një mohem, në shembullin e dytë prap e kemi një mohem, iliri nuk po mëson, dhe në shembullin e tretë e kemi një formë të pyetjes. Por, cilat janë kohët e mënyrës dëftore? Kohët e mënyrës dëftore janë koha e tashme, laj, koha e pakryer, laja, koha e kryer e thjesht, lava, koha e kryer, kam lar, koha mës e kryer, kisha lar, koha e kryerit e shkuar, pata lar, koha e ardhme, do të laj, dhe koha e ardhme e përparme, që bën do të kem lar. Tani nxënës së dashur, kalojmë tek mënyra lidhore. Çka paraqet mënyra lidhore? Mënyra lidhore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes si diçka që dëshirojmë ose presim të ndodhë. Po të punosh, do të fitosh. Ai flet si kur të jetë mësuar me çdo gjë. Por cilat janë kohët e mënyrës lidhore? Mënyra lidhore ka 4 kohë, të tashmen, të pakryerën, të kryerën dhe mëse të kryerën. E shihni pra kohët e mënyrës lidhore? Tani nxënës së dashur kalojmë tek mënyra tjetër, e që është mënyra kushtore. Çka na paraqet mënyra kushtore? Mënyra kushtore paraqet kuptimin e shprehur të foljes si diçka të mundshme që varet ose kushtzohet nga një veprim tjetër. Po të punoje më shumë, do të mësoje më mirë kompjuterin. Edhe unë, po të isha i ri si ti, kisha për të mësuar pa pushim. Pra, e shihni shembujt e mënyrës kushtore? Tani do të tregojmë se cilat janë kohët e mënyrës kushtore. Pra, mënyra kushtore ka 2 kohë,
të tashmën dhe të kryerën. Vazhdojmë zënës të dashur me mënyrën tjetër të radhës e që është mënyra habitore. Çka na paraqet kjo mënyrë? Pra, mënyra habitore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes si diçka të papritur që shkakton habi. Ajo ka katër kohë, kohën e pakryer, kohën e tashme, kohën mëse të kryer, kohën e kryer. Sa qenë ka rritur, të thot është folja është në kohën e tashme të mënyrës habitore. Ai pas kësh pasur të drejt, është koha mëse e kryer e habitorës. Unë pas kam qenë e pasur, pra është koha e kryer e mënyrës habitore dhe ai pas ka pasur të drejt, do thot është koha e kryer e mënyrës habitore. Por, çka paraqet mënyra tjetër që kemi në radhë është mënyra dëshirore, pra. Mënyra dëshirore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes në formë urimi ose mallkimi. Shembuj kemi shkofsh e ardh shëndosh, u bëfsh 100 vjeq, të rënd pika. Pra, e shihni nxënës të dashur, mënyra dëshirore, pra na paraqet një urim, një mallkim e të tjerë. Mirë po, duhet kemi parasysh e shihni shenjën e piksimit të mënyra dëshirore. Pra, ajo mbaron me një pikçuditse. Por, çka paraqet mënyra urdhërore? Mënyra urdhërore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes në formë urdhri, kërkese, këshille. Shembuj kemi, punoni më mirë, mësoni më shumë. Pra, kemi disa shembuj ku na tregohet se si përdoret mënyra urdhërore. Nxënës të dashur, përveç mënyrave dhe kohëve të foljes, kemi edhe disa forma të cilat njihen ndryshe si forma të pashtjelluara të foljes. Pra, ato janë pjesorja, paskajorja, përcjelloria dhe mohorja. Këto forma nuk kanë as kohë, as vetë e as numër. Se si bën pjesorja, paskajorja dhe përcjelloria, do të shohim me radhë. Pra, pjesorja, punuar, mësuar, bler, gjetur, thar, e tjerë. Paskajorja, për të punuar, për të mësuar, për të marr. Përcjelloria, duke punuar, duke mësuar, duke marr. Dhe kemi formën e fundit të formave të pashtjelluara të foljes e që është mohorja. Pa punuar, pa mësuar, pa marr. Në këto trajta, ajo që shprehet nga folja nuk mund të paraqitet prej folësit në mënyra të ndryshme. Prandaj, ato nuk merren si mënyra. Nxënës të dashur duhet kemi kujdes tek përdorimi i formave të pashtjelluara pra të foljes, sepse pjesorja, paskajorja, përcjelloria dhe mohorja janë forma të pashtjelluara të cilat nuk kanë as kohë, as vetë dhe as numër. Dhe këtu e përfundojmë nxënës të dashur këtë një simsimore, ju duhet t'i kryeni detyrat e shtëpisë, fjalit e dhëna pra i kemi, dhe ju duhet të gjeni foljet dhe të tregoni se në cilën kohë mënyrë janë ato. I sheni fjalit, po laj rrobat e fëmijëve, të punojmë apo të mos punojmë, fryen të erë dhe binë të shi, sa qenë ke rritur, Antigona përqafoi motrën e saj. Besoj se i shkruat fjalit. Kaq ishte për sot nxënës të dashur, besoj se i kuptuat gjërat të cilat u shpjeguan. Mirëmbëjtje.